Ne kështu rikthehemi sërish në studio. Më shtemi dhe të shkojmë tek aktoria Rooney Mara, e cila është përzgjedhur për të luajtur rolin e Audrey Hepburn në filmin biografik dedikuar jetës së saj. Regjizori I këtij filmi do të jetë Luca Guadagnino, I njohur për filmin e tij të suksesshëm Call Me By Your Name. Hepburn, njëra nga aktorët më të famshme të gjeneratës së saj, kishte arritur që gjatë karrierës të fitonte shmimet më të lakmueshme Emmy, Oscar, Tony dhe Grammy para se të vdiste më 1993-shin. Në anën tjetër, Mara është nominuar dy herë për shmimin Oscar për rolet e saj në filmat The Girl with the Dragon Tattoo, The Carol.